forcat politike do gjejnë përgjegjshmërinë për të ulur intrez me presidentin e Republikës. Qofse diskutojmë dhe mbrojmë interesat e vendit, qofse mbrojmë pazarin, krimin, drogën dhe korrupsionin, padyshim që mund të ketë devianca të cilat nuk janë interes Shqipërisë. Por ne si grupim politik do bëjmë çdo gjë që është e mundur për gjetur një zgjidhje e cila nuk e çon Shqipërinë në konflikt. Marrëveshja nuk mund të jetë marrëveshje Bashë Rama, por duhet të jetë marrëveshje politike shqiptare. Dhe nuk duhet të jetë marrëveshje thjesht për zgjedhje tani, por duhet të jetë marrëveshje institucionale e cila të hap rrugë për një zhvillim qëndrueshëm bazuar mbi kushtetutë dhe mbi perspektivën tonë europiane. Çdo marrëdhënie tjetër mendoj që do të ishte vetëm preferenciale për interesat vogla dhe jo interesat e gjithë vendit. Por e gjitha kjo është një platformë për një marrëveshje kushtetuese. Kjo nuk është më çështje për parlament, ne nga parlamenti kemi dalë. Këtë mund ta bëjë zoti Rama, po do ta bëjmë ato tjerët që janë aty mbrenda. Po unë besoj që s'ka për të bëjë gjë. Edhe do të ishim shumë të lumtur sikur ta bënte. Për tre gjërat kryesore në të cilat kemi firmos, jemi këtu për të qëndruar pesnik asaj firme që kemi vënë. Një, nuk hyjmë me zotin Rama, dy, që nuk hyhet në zgjedhje, dhe kjo të shumë vërtetuar, se s'ka më as kohë për të zgjedhur. Ç'o zgjedh? Domethënë, zgjedhje do hyjnë ato tjerët që kanë hyrë tani. Ne nuk hyjmë. Kjo punë u mbyll. Nuk ka probleme me Partinë Demokratike, edhe zoti Basha nuk është bërë asnjëherë që nuk ulet në një tresë, nuk është punuar dialogut në mënyrë absolute. Jo, nuk do të dialogojnë me Ramën që kryeministër, por në çdo tresë që ne jemi të barabartë si forca politike, nuk ka asnjë lloj pengesë, dhe kjo besoj do të jetë edhe dënimi i gjithë opozitës bashkuar.